Trend është në botë, dhe më thonë turizmi ka ndryshu shumë. Nuk është maj turizmi që ka qenë pasiv dikur, turizmi mas turizmi, një gjithë e kanë qujtë, që o marë, dhe më thonë që interesu kryesisht me plajin, me hotelet, shtrejt e tjerë. Tash turisi është shumë dinamik. Unë kam një përvoj gjatë në Zvicër, këm përnu në këtë sektor me bioprodukte, të një ingjenier i bujqësies, edhe atje 10 vite këm përnu me bioprodukte dhe këm furnizu të sërihin. Arsyeja që une frekuentoj këtë restorante, Bacazdull, po e quaj Bacazdull është cilësia e ushqimeve dhe besimi që kam këta ta. Ne përveç që vim në restorant, konsumojmë gjërat e tine dhe blejmë gjërat të gjitha, duke fillu nga veza, karota, patate, qep, mjaltë.